Në fakt, ndeshja e parë për ballë Italisë do të ndiqet nga një numër i jashtëzakonshëm tifozësh shqiptar në stadiumin e Dortmundit, pasi mësohet se të gjitha biletet janë shitur dhe bëhet fjalë për plot 50.000 shqiptar që do të marrin pjesë në këtë ndeshje. Është edhe kryeministri Edi Rama që përmes këtij postimi në rrjetet sociale shprehet i gëzuar natyrisht 50.000 shqipe dhe 31.000 azhur në shkallët e arenës së Dortmundit nesër, ku i famshmi muri verdi i Borussias do të zhvendësohet nga një nat nga dalka kuqezi e Shqipërisë. Shqipëria e ka fituar Europianin e saj dhe s'ka asgjë tjetër për të humbur, prandaj cili do qoftë rezultati i ndeshjes, mbrëmja e nesërme do të mbetet jo vetëm në historinë e futbollit shqiptar, por edhe në kujtesën e 10 milion shqiptarëve, thot kryeministri Rama në këtë mesazh të tij në rrjetet sociale, ndërsa kujton se priten 50.000 tifoz shqiptar në ndeshjen e parë të kombëtarës sonë përballë Italisë që do të luhet nesër në Dortmund.